Një fond garancie sovrane për ju, për gjithë ata që janë të përfshirë në këtë botë, dhe që e dëgjova nga dikush për jush që kanë problem me institucionet, me institucionet financiare, një fond garancie për 50 milion eurosh, i cili të letësoj në mënyrë të ndjeshme aksesin tuaj në financimin e aktivitetit. Dhe nga ana tjetër, ne kemi përcaktuar në planin tonë të veprimit dy programe të rëndësishme kombëtare. Njëri është inovacioni dhe ekselenca në IT, dhe tjetëri është inovacioni dhe ekselenca në manufakturë.